Çfarë mendoni për propozimin që bëhet për të disa të herë nga ana këtë radhe Lulzim Bashës për vettingun në politik? E mbështesni ju dhe çfarë menduat në momentin kur pas këtij propozimi që bëri zoti Basha në gjithë portalet dhe rrjetet sociale filluan të dilnin foto të tij me persona që ndoshta kanë lidhje me botën e krimit. Ju vetë mbështesni vettingun e politikës? Këtë linçimin në rrjeteve sociale unë refuzoj në fakt që ta komentoj, por kjo ka qenë një betejë opozitës që në shtator të 2021-shit, të mos gaboj, neve kemi prezentuar atëherë një propozim i cili është në Komisionin e Ligjeve, pra ka 2 vite që është propozuar diçka e tillë. Nuk e kam lexuar akoma propozimin e fundit, por unë jam dakord për çdo mas i cili merret për të rritur integritetin e politikës, për të luftuar korrupsionin dhe për çdo mas e cila besoj ndihmon në përmirësimin edhe debatit politik që neve po kalojmë sot. Regjia do mbëj gati një video për pak qasës, apo t'i bëjë një pyetje tjetër zonjës Tabakus, dhe kërkoj pak një sjarim për diçka që u komentua shumë në Shqipëri në atë ditë që ndodhi. Por zonja Tabaku, fillimisht dua një opinion tuaj në lidhur me largimin e zotit Agron Sheaj. Unë nuk ju shoh dot. Jo, s'ka, do ta shpjegoj, do ta shpjegoj. Pa merak do ta shpjegoj sepse e dini për çfarë bëhet fjalë. Fillimisht do doja një opinion tuaj për largimin e zotit Agron Sheaj. Si u duk deklarata e tij, a vazhdon të jetë përjashtuese Partia Demokratike apo është ky një aksion i gabuar që ndoshta mund të bëjë disa elementë të largohen nga rruga? Sidorela, unë komendet që ka bërë zoti Sheaj tani, kam një vit që i kam bërë dhe u linçova në gjithë rrjetet sociale si kur bërë ndo një herezi, që thash që kjo rrugë nuk po e çon Partinë Demokratike askund, që ne duhet pa tjetër të reformohemi, të ndryshojmë, e bërë edhe mbas zgjedhjeve të 14 majit. Sigurisht që të vjen mirë kur dëgjon disa kolegë që kanë të njëjtat shqetësime. Politika vuan shumë për njerëz të cilët vinë nga jashtë politikës, që sjellin kontribute. Rasti zotja Agron Sheaj është rast shumë i mirë, zonja Flutraçka është një rast shumë i mirë, zotja Agron Gjekmarkaj. Ka pasur shumë njerëz që u bashkuan Partisë Demokratike në 2021-shin. Dhe ne nuk e kemi luksin që të humbim askënd prej këtyre. Ne duhet bëhemi më të mëdhenj, jo më të vegjël.